Mirë se u kthyet në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Është e vështirë që të lidhësh politikën me feminilitetin. Në Shqipëri, feminiliteti në politikë merr goditjen i pari. Fillon burrimi, pastaj agresiviteti, në fund fare shëmtia. Por njoh të paktën dy njerëz në Shqipëri, njerëz publik, të cilët për vajzën që vjen kanë një vëmendje të veçantë, natyrisht gjejnë tek ajo ndoshta një farm të kuriozitetit për jetën, pasion për bërjen e politikës dhe natyrisht një element fin ekzistencial feminiliteti. Ajo është Elisa Spiropali. Më bëri përshtypje se më ngjan si një unazë e West Pointit. Në nga këto të generalve të vjetër të ushtrisë amerikane ajo unaza jote, në këto ditë kur njerëzit vënë unaza të mëdha. Këto ditë kur jemi në luftë. Në këto ditë kur jemi në luftë. Në këto ditë lufte e kam për mbrojtje. Duket. Më vjen mirë që erdhe në program. Çoç i kam disa pyetje. Po e kthej këmën këtej që, në të majtën, ti pres këtej, jo djathtas. Je grifshti? Jo. Grifsha është një kafshë e cila flet shumë dhe qëndron pak në një vend. Aha. Unë jam e kundërta e grifshës. Qëndron shumë. Bëri përshtypje dhe ja u qan hallin edhe në partitë e tjera, kundërshtare ose jo, asaj që po ndodhte në Fresh. Pozicione, ndryshime, zhvendosje, pse të mos themi, ndoshta dhe luftë të personalizuar e personale. Në një program televiziv, Elis, një njeri që ka pasion në Partinë Socialiste dhe ka ikur, ndoshta pikërisht ka që nuk gjente pushtet, ose nuk gjente shpreje, tha se për një fjalë goje të ikën koka në PS, është e vërtet kjo? Për një fjalë goje të ikën koka në shumë vende. Dhe jo vetëm Shqipëri. Fjalët e gojes janë ato që kanë prerë koka. Nuk kanë qenë, përgjithsisht kanë qenë fjalët, nuk kanë qenë as veprat. Dhe prandaj edhe e themi sistemet totalitare apo diktaturat, me fjalën e kanë pat të lidhur fatalitetin. Sepse deri në veprim ishte shumë. Por nuk është ky rasti në Partinë Socialiste, sepse në Partinë Socialiste thuan shumë fjalë. Ndonjëherë thuan edhe më shumë fjalë se ç'duhet thuan për një parti e cila ka një strukturë apo ka një drejtim apo ka një vizion. Partia Socialiste shquhet ashtu si të gjitha partitë progresiste në fakt, po të shikosh edhe në Europë, edhe kudo, partitë e majta janë ato partitë e mungesës së rreshtit. Pra nuk ka dele në Partit Progresiste, ka vetëm tigra dhe luan dhe mace të cilat shprehin veten. Kjo është gjë e mirë nga një anë, sepse lejon individualitete, lejon mendim, lejon veprim, vetë veprim, dhe lejon pasion brenda politikës. Në perceptimin tim, partive djatha u mungon ky dimension apo ky element. Jo vetëm këtu, po kudo. Përgjithsisht janë më rresht, janë më ushtarake, janë më militare, më konservative dhe parimet e tyre janë shumë të thjeshta. Po ti marrim. Edhe politikat neoliberale, politikat e tregut lirë apo politikat e biznesit me sa më shumë liri, le të themi, e individit i cili duhet të vetë realizoj vetën pavarësisht kushteve tjera, pra është talenti i çdo individi ai që e çon atë përpara dhe jo kushtet e tij materiale, majtët besojnë ndryshe. Majtët besojnë që po aq sa është esenciale, themi substanca e njeriu, po aq është dhe ekzistenciale. Pra edhe shkollimi, edhe vendi ku i ke jetuar, edhe lagja ku ti jeton, edhe kushtet materiale të familjes tënde ndikojnë atë që ti do jesh në të ardhmen dhe prandaj duhet të jepet mundësit shumicës për të patur individ mirë. Dhe në këtë këndvështrim, edhe partitë e majta dhe organizimet tyre i brendshëm nuk bën përjashtim. Ta fillojmë që nga revolucioni i tetorit në Rusi, po të shofësh të gjitha fraksionet e mundshme ekzistonin. Po të shofësh partitë e majta europiane vitet 60 apo 70, do gjesh fraksione trockiste,
maoiste, social-demokrate, fraksione anarkiste, që i kanë dhënë shumë ngjyrime. Ngjyrime dhe i kanë dhënë edhe jetë probleme brenda tyre, po i kanë dhënë jetë lëvizjeve sociale, çka është më rëndësishme. Një parti politike nuk ekziston për veten, nuk ekziston që ti bëj qefin vetes edhe të ketë bisedë partiake në ato asambletë e vetet. Ekziston që tu flasi të tjerëve, ekziston që ti flasi komunitet, që tu flasi njerëzve që të krijojë të ta besimin që jetë të tyre mund të ndryshojnë përmes aksionit kolektiv. Mirë, kam disa pyetje të tjera. Zi duat të nëzitoj një qik për të ruajtur temporitmin. Pse është problematike aktualisht në PS? M'jep një insight, një mendim nga brënda formulimi i famshëm i listave të deputetve. Një, dhe e dyta, një motër pyetje. Nuk do të duhej që listat të diskutoheshin në organet drejtuese të një partie? Apo është një veprim ekskluziv i një kryetari? Për vizionin që cili do kryetari, cili do partie ka për të ardhmen e partisë dhe të vendit? Së pari duhet të them që të marurit me listat e Partisë Socialiste është kthyer në një sport morboz për median. Pra po të shikosh, nuk kemi asnjë debat në media se çu bë në mbledhjen e kryesisë të Partisë Demokratike, a ekziston kjo kryesi apo jo, apo a ka një asamble, a zgjidhen njerëzit, nuk ekziston një debat i tillë. Ekziston një debat, siç e thash, persistent, konstant i përditshëm për Partinë Socialiste dhe për mënyrën se si funksionon ajo së brendshmi. Ndoshta sepse Partia Socialiste për shumë kohë ka qenë shpresa që një parti mund të funksionojë demokratikisht dhe Partia Socialiste, debati për listat, në fakt është një debat shqiptar, nuk është një debat i Partisë Socialiste. Nuk ka shqiptar që nuk i duket vetja më i mirë se tjetri, e para. Pra, të gjithë mendojnë se janë lider, se janë udhëheqës, se janë të vlefshëm. Nuk ka shqiptar që nuk dëshiron të ketë një marrëdhënie të drejtë për drejtë me shefin pavarësisht nga të tjerët. Me SMS ose me dërguar, ose me turmën. Dhe me turmën, pra me shefin nga njëra anë dhe nga ana tjetër me gjimdjet. Sa ajo që ndodh me shefin mbetet relativisht sekret, ajo që ndodh me turmën duhet të ndërtojë imazhin që ky njeriu ka qejf të ndërtojë natyrisht. Tjet dhe vet realizimi si thua, ka padajllëku, është një karakteristikë shqiptare që për shumë kohë na ka shërbyer, sepse na ka ruajtur nga alienimi, në kohët kur kemi dashur të bëjmë institucione, shtet, parti, na ka dëmtuar, sepse ka dal individi mbi interesin e shumicës. Ajo që përdojnë Partinë Socialiste nuk është e çuditshme, është një tendosje, e temi, e zakonshme, që ndodhë 3 muaj para zgjedhjeve. Pra në maj, në fillim të majt, vendosen listat e kandidatëve për deputet, që është një proces i rëndësishëm. Dhe debat ka në Partinë Socialiste, edhe brënda dhe jashtë, dhe edhe emrat që kanë dalë, nuk kanë dalë nga asgjëja, nuk kanë dalë nga hiqi, e temi, kanë dalë pas një përpunimi të emrave tyre brënda njerëzve që marrin vendimet. Sigurisht, Partinë Socialiste nuk i marrin vendimet gjithë, edhe në çdo kohë. Pra, nuk janë se të 100 mijë antarë të Partisë Socialiste mblidhen edhe vendosin me demokraci direkte, se kjo do ishte një pretendimi tepërt. Un jam për votimin e drejtë për drejtë nga njerëzit, kam qenë gjithmonë, mendoj se turmat në thonjza, masat, njerëzit, grupimet, komunitetet e kanë nuhatjen për ta kuptuar cili njeri është i vërtet apo jo, e kanë nuhatjen për të kuptuar cili njeri ka pasion apo jo, e kanë nuhatjen për të kuptuar cili është i miri dhe cili përfaqëson interesat e shumicës apo cili përfaqëson interesat e pakicës. Duhet t'u jepet atyre e drejta për të zgjedhur. Ama, sistemi që kemi, që është një sistem proporcional, me cilin unë absolutisht nuk jam dakord, sepse është një sistem i cili krijon më shumë partitokraci se sa demokraci në vend. Përfaqësim. Përfaqësim. Gabimi i cili është pranuar edhe nga Partia Socialiste dhe nga lideri i saj. Pra, ka patur, sidomos kur kemi të bëjmë me një kryeministër, i cili e ka tendencën njerëzore, mendore, intelektuale, shpirtërore për të dominuar. Të gjithë e dinë, të gjithë shqiptarët e dinë që Sali Berisha, kryeministri i vendit, e ka këtë tendencë, edhe për të dominuar personalisht, për të invaduar mjediset ku është, edhe për të invaduar televizionet ku del, edhe për të invaduar turmat, edhe për të invaduar institucionet. Pra është, ne nuk kemi vuajtur asnjëherë nga një kryeministër i dobët. Ne kemi vuajtur gjithmonë nga një kryeministër i fortë, përgjithsisht i paaft. Dhe ky sistem forcon nishin duke
krijuar këtë boshllok. Kemi rastin e presidentit. Presidenti është thjesht një hyjmeqar. Nuk e kam fjalën për presidentin aktual dhe nuk dua të abuzoj me emrin. Natyrisht. Absolutisht, e ka me institucionin, kushdo që tishte, është një person që zgjidhet nga shumica. Presidenti do të ka zgjedhur për të ndërtuar një president sipas konceptit ti jo konceptuale, jo konfliktuale. Mund ta lëm në këtë, si më thënë, në këtë fazë të përballjes së partive, ta lëm më një anë për të garantuar në një kuptim një lloj, jo, në parim për të garantuar një lloj për të siguruar një lloj garanti. Ta sa që nuk bie edhe transheja e fundit, ideja. Edhe mos ta prekim as në retorik, ta lëm më njan, sepse provat nuk i ka dhënë ende, domethënë për elegancë. Por institucioni i ti është i rënë, domethënë si institucion. Kemi referendumet, për shkakun që mund të japin një drejtë popullit për të votuar. Nuk ndodhi, nuk ka referendum në Shqipëri. Nuk mund të bëhet, nuk e ka të drejtën populli për të zgjedhur. Pretendimi i kryeministit për të bërë një referendum për tre ligjet? Nuk është e njëjta gjë. Jo, është një batutë. Ah, okay. Është një batutë. E para s'mund ta bëj se jemi para zgjedhjeve, duhet 6 muaj pas zgjedhjeve. Është si kjo puna e votimit 16 vjeçarëve. Ju e lexoni? E hedh për motivim të njerëzve. Ju e lexoni performancën e kryeministit në gjithë dimensionin e saj? Ti personalisht e lexon? Je në gjendje ta lexosh me gjithë dritëhije, si më thënë, ja lexon batutat, ja lexon gjërat që thot për të shkaktuar. E kam hobi studimin e kryeministrit vendit. Ta them seriozisht. Ti nuk ke antipati të thellë për të? Unë nuk operoj në terma antipatie apo simpatie në këtë punë. Unë operoj në terma a është i dëmshëm apo është i dobishëm për një vend. A është i dëmshëm dhe derisa dhe deri ku? Si e jep, dhe a është i dobishëm? Unë mendoj se është kthyer në një person shumë të dëmshëm. Si i e përgjigje ti cinikëve dhe kundërshtarëve të kryetarit Rama, të cilët thonë që okay, ky që kemi është i dëmshëm, po dhe ai është i çmendur dhe i dëmshëm dhe obo se do të na vi. Si i jep ti një përgjigje të tillë? Një lloj frike që gjithashtu është frikë në një kuptim frikë popullore, një segmenti, po që ekziston. Këto unë i konsideroj një klishe dhe një dashakësi shumë të madhe nga ata që i thonë, sepse ka brenda kësaj fraze një dëshirë shumë të madhe për të ruajtur status quo-n. Në qoftë se këto do ishin arsyetime racionale, të hapura, apo edhe publike me argumentet dhe faktet përkatëse, pse është kështu, ndoshta do t'i konsideroja, do t'i lexoja. Po mënyra se si ato shprehen, unë ndjej dhe perceptoj dhe logjikoj të to një dëshirë të jashtëzakonshme për ta ruajtur gjendjen e mykut edhe kalbjes ku jemi. Ndoshta shumica e elitës në thonjza shqiptare, politike, mediatike, e tjera, kulturore, ka zënë një lloj rehati në situatën ku ne jemi. Pra kanë operuar për kaq kohë në munges meritokracie, në munges konkurence, në munges energjie, në munges talenti, sa u pëlqen që të lokoqiten në atë pelgun ku janë. Është e natyrshme të njerëzit që duan të ruajnë gjendjen ku janë. Duhet një energji shumë e madhe për të ndryshuar situatën e njerëzve. Duhet gati një përpjekje mbi njerëzore për të ndryshuar diçka me të cilën njerëzit janë mësuar. Dhe pikërisht këtë sistem po do të ndryshoj. Dua të vi pak, ka bërë përshtypje në media, gjithmonë, edhe pse e kam parë gjithë jetën me dyshim atë që vjen si produkt në media, pikërisht në profesionin ku punoj, por nga ato që lexoj, shoh që gjërat vinë të pjesshme, të cunguara, si përfaqësore shpeshherë të shkruara përpara një kompjuteri, me atë që kemi dëgjuar në për klube, e në për kafenera, e për në miqësira, sub miqësira, si me thënë. Por nga ajo që mora e që kuptova është që në një përballje, ti quaj të shëndetshme, unë e quaj qoftë edhe një përballje, le të themi, iracionale për të rigjetur një gjendje, për të sajuar një gjendje tjetër ose për të krijuar një gjendje tjetër brenda strukturave tuaja, të rinis apo edhe të pleqërisë së SPS-s, u konstatua që ti personalisht kishe një mbështetje shumë të madhe nga të rinjt e PS-s, të cilët bën të pamundur të hajë ndonjë shkelm diku si në të ndënjura dhe të shkoje arotoli gradualisht për gjetur një pozicion të ri. Si më thënë, A, kjo është e vërtet, B,
çfarë ndjesie të ka dhënë dhe të bën ty, si më thën, më të dëshiruar për të realizuar gjëra në brenda Partisë Socialiste në të ardhmen, si më thën, të ka bërë më të fuqishme apo të ka bërë më se shof gjeste shumë prej Bolshoi Teatr, më pëlqejn Po të flas me duar. Unë që e vogël, nuk e kam menduar kur veten time apo rrugën time në përplasje me të tjerë. E kam parë gjithmonë rrugën time si rrugën time, si të vetmuar, të lidhur me shumë fije me të tjerë, pra unë e konsideroj veten si një grimc të pashkëputur nga e tëra. Ama një grimc. Dhe unë nuk besoj që ndërhyrjet, apo përplasjet, apo etjer, janë as fatale, as domethënse në situatat tila. Unë nuk jam, nuk i përjeton si të tila. Jo, unë nuk jam në politik që të ketë një shesh me lule, ku unë të zë vëndin edhe vetëm të flasë njerëzë. Unë e përfytroj politikën si një rrugë shumë të vështirë, shumë fisnike, shumë të bukur, dhe perceptimi im për politikën nuk është i prekur fare, as fare, nga balta që i hidhet lartë e poshtë. Dhe unë nuk kam përjetuar as gjë në krasim me atë që për dit politika mund të ofroj. Pra potenciali të keqes në politik, kur kemi të bëjmë me pushtet, në Shqipëri, është shumë i mafë. Unë kësha dëgjuar nga njerës të gjithë krave politikë, sidomos kur janë jashtë shtetit, që ti tregojnë të gjitha gjërat, flasin për liderat e tyre, tregojnë për maskaradhëqet e brendshme, për sherret, për antipatit, për semi takuar neve ndonjëherë, që ti po prek... Jo, e qartë, jo, më kanë thënë këtë që unë po flas për politikën në Itali, në Angli, në Shqipëri, ku lufta për pushtet është shumë e madhe. Sepse njerëzit brenda strukturave partijake thonë, ajo që dëgjojmë në këtë rrëmujnajën jashtë është shumë më e trashur se sa ajo që ne ndjejmë brënda, ndoshtë adhe për munges të informacionit që kanë nga brënda, ndoshtë adhe për shkak të mungesës pjesëmarrjes fort brënda rretheve, brënda qarqeve, brënda thënjeve, brënda mesazheve, brënda intrigave. Përfitoj si një burim në daqë drite, në daqë energjie, në daqë zjarri, në daqë feri, përfitoj si një burim energjie, ku sa më afër të jesh, aqë më shumë të përcelone. Është krejtë normale dhe po të marrë këtu një shprehje të Andreotit, edhe pse si e majt nuk duhet të referohem shumë të djathtë, a i thot, po e përkthejnë në Shqip, që mos ta them në italisht, thot, Zoti e di, thot, se sa e madhe është sasia e të keqes që duhet duruar për të patur pak të mirë. Më thënë, për të gjithë në çdo kohë në politika po në jetë, pra sasia e të keqes është bizotrus, e të keqja nuk ekziston vetë vetë, ashtu si nuk ekziston në errësira, është munges e dritës, e temi, dhe sa më pak dritë ketë në një vënd, sa më jere tjetë, aq më problem është për njërë. Çdo njëri në botë, në bas 8 vjetësh në pushtet të një force politike, po? Më fale, se duat nërhy. Unë në fakt kam tjerë të kundërtën në Partinë Socialiste. Ndoshta kam hyrë me paragjykimin që do shikohesha si e re, do paragjykohesha, do liesha më njanë, dhe kam përjetuar krejt të kundërtën. Unë ndjehem shumë mirë në Partinë Socialiste. Kam udhëtuar në gjithë Shqipërinë, kam takuar, nuk e di, nga kryetar partisht, të aktivist, të freshit, sigurisht që i kam për zemër dhe i ndjej si jam pjesë e tyre, e themi, dhe nga ta kam përjetuar një afrim të menjëhershëm. Në qëfar situate personale jashtë partijake e ti në momenti që flasin? Në qëfar ndodhë me ty? Që s'ka lidhje me PS-n? Në kuptimin Elisa Spiropali, vjeç? Në 15 mars, për gërdec, mbusha 30. Para 3 ditësh. E lidhur me një njeri, bashkjeton me një njeri, qan halle me një njeri, dashurohesh me një njeri? Që ti përgjigjem kësaj pyetje, duhet të lexoj intervistën time që kam dhënë për një kështu, për një revistë nga këto vanitozet, si quhen. Okej, nga këto vanitozet. Vogue. Okej. Si ishte përgjigje? Kjo nuk duket një mejdan i tillë. Si jo, për një përgjigje shkurt, për si në ikje, si në kalim e sipër. Je okej, si më thënë. Je, është mirë gjëja. Jam shumë mirë.
Pytja fundit. Do ketë ndryshim? Të pashmangshëm. Do ketë ndryshim të pashmangshëm. Jo se është një lider dhe duhet vi një tjetër, se janë një grup njerëzish dhe duhet vi një tjetër. Po për të gjitha arsyet e mundshme, Edi Rama është alternativa ndaj Sali Berishës. Nuk është simetriku i ti, është i barabarti i ti, ashtu siç keqësisht, dasha keqësisht thuhet vazhdimisht, ashtu si Partia Socialiste ka rrugëtuar shumë, ka ndryshuar shumë, është moderuar shumë, po ka ruajtur sistemin e saj imunitar, çka e bën atë një forcë të gatshme për qeverisë, ndoshta nuk ishte e gatshme në 2009, por është e gatshme tani. Dhe më shumë se të gjitha këto, nuk ka shqiptar që nuk do të ndryshojë situata ku ai gjendet. E kemi në gjak, e kemi në gen, nuk mund të rrim në një pell kur ai trashet shumë. Se kemi jetuar ne edhe në për pelgje 25 vjeçare e tjera, por... Wishful thinking, ose një dëshire e brëndshme vërtet që kanë njerëzit për të ndryshuar. Situata e tanishme, në të gjitha aspekte, nuk kemi në atë lloj shtrëngimi që kemi qënë, nuk kemi në ato kushte marje peng, si që kemi qënë në kushtet e diktaturës, se unë të tila e konsideroj, pra një marje peng dhe heqje e lirisë dhe ishte e pa mundur të reagoje, jemi në kushtet tjera dhe me sigur që progresi në Shqipëri është i mundshëm, sepse elita shqiptare, në thonjza, ajo që në perceptimin tim, po dhe në perceptimin e shumë njerëzve tjerë, është bërë penges për ndryshime shumë herë, dhe e kundër të ka ndodhur, pra shumë herë thuet që jo zonat rurale, ata fshatarët, ata nuk e din se që ndryshimi, e kundër të ka ndodhur. Këtu zonat rurale, apo emigrantët, apo ata që kanë ardhur, që ja mendosën periferit e qyteteve, përgjithsisht i kanë dhënë një energji jetësore zhvillimi. Dhe ata duan që... Të ndryshoj. Ky vënd të ndryshoj. Ky vënd duhet të ndryshoj, për të mirën e ti njërë, atë pare të fmire ta. Pa mërësisht. Në thelbin e vetë. Pa dyshim. Në thelbin e vetë. Por është mirë. Po ashtu si që ka ndryshuar, po të ashojmë në 20 vjetë, Shqipëria ka bërë ndryshime të jarë zakonshme. Kaotike, po, problemet ka siel edhe ndryshimi. Ama ka ndryshuar thelpsisht, po të shikosh, po të përfyturosh Shqipërinë e viteve 90. Me Shqipërinë e 2013 janë dy ndryshme. Dhe këte e ka bërë energjia individuale e shqiptarve. Dhe tani, e di pse do ndryshojë Shqipëria, sepse shqiptarët kanë kuptuar që energjitë e tyre individuale mund të maksimizohen vetëm me përpjekje kolektive, me qeverisjet mirë, me shtetë. Më vjen shumë i qartë në program. Do të lexoj atë revistën, për të kuptuar çfarë ndodh me ty jashtë partisë, se nga njerë është e vështirë që të ndash njeri unë nga partia, që nga një fuqie jashtëzakonshme. Ata japë përgjigjen finale që kam bëndaj me intervista? Pa tjetë, por një minut. Se unë nuk pyeta në mënyrë morboze për kuriozitetin antipatik sensacionalist të gazetarit. Unë pyeta për një kuriozitet personal. Duke të falenderuar që je këtu, Erisa, unë ju them juve që mbas pak minuta është vjen Ben Andoni, me cilin do të flasim për kulturën, kështu që mos u largoni nga A, në momenti që ne bëjmë një ndërhyrje të shkurtë të publicitare të radhës, unë do marrë vesh çfarë është shkruar në atë revistën e famshme. Mbas pak. She was more than the beautiful. You said, I said in my bum, do you mean I am the one who would dance on the floor and in the crowd? She said, I am. Thank you.
She said,